Përshëndetje miq, sot do trajtojmë një çik temën e Belerit. Beleri në fakt është një përfaqësues i Omonias, një organizatë e cila pretendon që mbron të drejtat e minoritetit grek. Omonia ka deklaruar që do të marrë pjesë ose më saktë do të organizojë një miting përpara SPAK-ut, një rast i paprecedent ky. Këtë po e bën se ka bërë akoma as Berisha për lirimin e Fred Belerit. Në fakt përplasja në Himar përveç anës politike që Fred Beleri përdoret si kal troje nga autoritetet greke për të bërë Himarën, edhe Himarën një zonë minoritare, është një çështje pronash. Omonia akuzon, sigur kryeministri Rama, po e bën këtë në mënyrë që tokat e Himarës t'i marrin oligarkët që do ndërtojnë hotele e të tjera. Kjo edhe mund të jetë e vërtet, sepse Edi Rama është kryeministri i Shqipërisë dhe ka një strategji për zhvillimin e turizmit në vijën bregdetare që ka bashkia e Himarës dhe është 1/3 e vijës bregdetare të Shqipërisë dhe për më tepër është edhe via bregdetare më e bukur që kemi, është pjesa e Rivierës. Por e vërteta është që vetë Omonia ka interesa në ato toka, për krasit e Omonias janë njerëz që kanë spekuluar me tokat kur e kanë pasur pushtetin, prandaj do jetë e mira që SPAK-u t'i hyjë me themel çështjes së pronave, sepse me dy dëshmitar, juristët e bashkisë së Himarës kanë dhënë toka pa fund. Dua të sqaroj këtu që tokat e Himarës dhe në përgjithësi tokat e Shqipërisë, përveç tokave të që punoheshin, që ishin prodhimtare, pra që mbilleshin, të tjerat kanë qenë pronë e shtetit. Pse e theksoj këtë? E theksoj këtë sepse karakteri perandorisë otomane ishte i tillë që pronat ishin pronë e sultanit. Gjithë pronarët që dolën më vonë, përjashto ata që kanë blerë toka mbas vitit 1924, kur Zogu u përpoq të vendose një farë rregulli, gjithë këta pronarët e mëdhenj të tokave, bejlerët e famshëm, magallarët e famshëm, në fakt janë grabitës tokash. I kanë grabitur ato toka në kohën që perandoria otomane filloi ta humbiste autoritetin e saj në periferitë e perandorisë, nuk kishte më fuqi të ushtronte kontroll, dhe këta bejleri zaptuan këto toka duke i bërë të trashëgueshme. Në fakt, historikisht perandoria otomane ka pasur sistemin e timareve, të spahinve, ku toka nuk trashëgohej. Të jepej ty për shërbime të caktuara, por duhet ta nuk i trashëgohej djalit tënd. Kurse për sa i përket kullotave, ato kanë qenë pronë e sultanit. Të njëjtën gjë bëri edhe Zogu, i mbajti gjithmonë si toka të shtetit shqiptar. Dhe më vonë pastaj, mbas vitit 1990, kemi një spekulim të tmerrshëm me këto, ku ligji i atëhershëm thoshte që me dy dëshmitar ti mund të merrni një tokat. Shpallëshe pronari një tokat saktuar, sepse këta dy dëshmitar vërtetonin që ti ke qenë pronari këtyre tokave. Dhe këtu është spekuluar në gjithë Shqipërinë, por veçanërisht edhe në Himar, dhe del ky problemi tash që himariotët duat marrin tokat, duat marrin kullotat. Kullotat kanë qenë pronë shtetit shqiptar që ta ndajmë këtë. Ç'është bërë më vonë, është bërë quhet falsifikim. Dhe prandaj duhet i hyjë SPAK-u. Problemi është që me ligj mbas 10 vjetësh falsifikimi njihet si i vërtet. Pavarësisht se ti mund të vërtetosh që kjo tokë është, le të themi, e vjedhur, e tjetërsuar, pronësia, ty nuk ta heqin dot. Dhe duhet një operacion i cili të ndryshoj komplet ligjin, dhe pasaj të bëhet një, letë themi, rikualifikimi këtyre tokave. Kështu që edhe të gjithë ata që janë mbrapa Omonias, janë njerëz që kanë privatizuar, kanë falsifikuar, dhe tashti duan të kthehen edhe njëherë kohët e harta me Belerin. Dhe për këtë hedhin tezën që Edi Rama po ju vjedh tokat. Në fakt, Edi Rama do të ishte e mira që t'i hynte me qilizëm tokave të Himarës. Dhe tashti të vim të rasti Beleri. Beleri është politizuar shumë si çështje dhe këtë se ka politizuar Rama, e ka politizuar vetë Omonia, duke futur në loj edhe shtetin grek.
Duhet thënë që në rastin e Belerit kemi edhe një ndërhyrje të miqësotajësit, mirë po, rasti fundit i rekomandimit për hapjen e negociata me Shqipërinë, ku Greqia u detyrua të firmoset, tregoj atë që kam thënë unë më parë, Greqia nuk mund të bëj zërin e të fortit në BE, sepse është një vend që i ka shkuar borxhi jashtëm nga 280 miliard euro që e kishte në vitin 2008, kur krisi Greqia, plasi borxhi grek, i ka shkuar në 360 miliard. Dhe këto janë paratë e gjermanëve, prandaj edhe Scholz u tërbua, kur Greqia tha që nuk do të firmon se letrën, dhe si duket ka qenë presioni egër gjerman që e ka bërë që të firmon si. Beleri do rri në burg për dy arsye. Do rri për arsye politike, sepse së pari do t'i tregohet Greqisë që ndërhyrja e Greqisë në punët e brendshme të Shqipërisë, formimi i asociacionit të komunave greke, që si që ka deklaruar edhe një ithari i forti Omonia, Stavri Marko, në Euronews, ka thënë, po, s'ka ndonjë gjë të betë asociacionit, në fakt unë e kam paralajmëruar që më përpara, grekë do kërkojnë të bëjnë asociacionin dhe nesër të kërkojnë autonomin. Pakisat greke, ose mësa këta shqiptarët e tjetërsuar të himarët. Dhe ky është problemi, pra kemi një qëllim të pasër politik të tyre, edhe kjo ka qenë edhe ndërhyrja tyre dhe kemi një qëndrim të Ramës i cili me sa duket e ka kuptuar dhe do t'ju vëri frek këtyre pretendimeve. Beleri do rinë në burg sepse ndërhyrja e miqësotajësit është një ndërhyrje që bën krahu i djathtë ndërsa krahu të majt grek as janë dijen fare dhe kemi një, le të themi, një lloj rrimarrje të vetes nga e majta greke. Madje thuhet që Ciprasit kur i thonë që kështu duam të prezantoj me Vangel Dulën, thatë që është kjo Vangel Dulën, që a përfaqëson për BDN-ja, që është kjo organizm politik, thonë, lavë. Gjithashtu është edhe ana ligjore. Jemi në një pikë ku mbasi Beleri ka kaluar që të gjitha shkallët e gjykimit që janë brënda, le themi, kompetencës organizmit kunder krimit të organizuar, pra që neve njofim me emrin SPAK, po janë gjithashtu edhe gjykatat kundër krimit organizuar, që janë të një brënda të njëtit sistem, e kanë marrë vendimin e tyre. Në momentin e politizimit, këto gjykata mund të tregoheshin dhe më tolerante brënda kufive të ligjit, mirë po tashti edhe këto kanë ngecur në një betej dhe natyrisht që do të vazhdojnë deri në fund. Deklarata e fundit e Ramës, që si kur të hidhen për pjetë këshilli Europës, neve nuk ndryshojnë qëndrim, ishte një mesaj i qartë, qoftë për gjykatën, që i jepte kurajë, që juve mund të vazhdojnë i betejën tuaj, qoftë edhe për ndjekësit e Belerit, por edhe për, dhe themi, për nacionalistët shqiptarë. Greqia me sa duke nuk e kupton që shqiptarët nuk e kanë më shpirtin të Greqia, kanë ikur ato kohë kur thoshin 1 milion shqiptarë, asë një herës kanë qenë 1 milion shqiptarë, 500 mijë shqiptarë kanë qenë në ditën më të madhe të tyre, pasaj një pjesë e mirë të tyre kanë ikur, tashi duhet jenë diku të rreth 250 mijë duke marë pjesë parasysh edhe shtimin e tyre të popullsisë, por edhe iket e më dha, një pjesë e tyre kanë ikur në Gjermani, një pjesë në Itali, një pjesë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos harrojmë që diaspora shqiptare nuk është më diaspora e bukës të thatë, është një diaspor që është forcuar, është një diaspor e cila ka biznesmen, në Greqi tashmë shqiptarë të janë që të gjithë biznesmen, shumica e tyre janë si për marës, në Itali shumica e tyre janë si për marës, në Shtetet e Bashkuara shumica e shqiptarëve janë si për marës, e janë si për marës fuqishëm, njerëz që kanë filluar të ndikojnë, është brezi i dytë shqiptarëve i cili ka filluar për zë poste në administratën amerikane, dua të përmend këtu zonjushën Shkreli, e cila u konfirmua si gjykatëse në New York, pra kemi një brez shqiptarë i cili e shikon Greqinë për atë që është dhe nuk e shikon më si shpresën e vetme, nuk është më koha që Greqia mund të bëjë operacionet fshesa. Gjithashtu edhe shkëmbimet tregtare me Greqinë janë spostuar, Greqia nga vendi parë që ka pasur për para 20 vjetës është spostuar diku nga, më duket, vendi 6 ose vendi 7,
Dhe pasaj ndryshimi i geopolitikës, dalja e Turqisë si një zë i fort në rajon, çka e bën rishtas që të ringjallet alianca Shqipëri-Bulgari-Turqi si kundër peshe asaj Serbi-Greqi. Të gjitha këto pra faktor bëjnë që Greqia mos ketë më ndikimin e dikushëm dhe mos ketë më peshë. Ndaj them që Beleri do hinë në burg. Në fakt sikur mos bënin zëm mbase Beleri për Belerin do t'ju vinte gjuna e do ta nxirrte nga burgu, po kur e çon punën maj për maj edhe për dhëm. Pastaj ndodh kjo që ndodh. Si gjithmonë, unë ju falenderoj që më ndoqët, gjithashtu ju ftoj që të bëheni pjesë e kanaleve tona në YouTube Dritari TV dhe të kanalit Rudina Xhunga, dhe natyrisht të lini komentin tuaj. Faleminderit.